shqiptar laget nga dy dete. Vlora, Shëngjini, Durrësi apo Saranda? Duke qenë se kam shumë shoka Vlora, mendoj se poqija përfundimtare është në Vlora. Dhe çfarë privilegji kanë këta? Laget nga dy dete, kështu që i duket. Po shkojnë 2-3 hapa atje, thotë, "Ja, isha në Adriatik u lava." Dhe bëhen 2-3 hapa, pastaj isha u lava në Jon. Është privilegj, gjithsesi. Privilegj, po po. Për vlonjatët. Për vlonjatët. Përgjigja është e saktë. Bravo, Samet. Kërkuar 250 euro, urim. Faleminderit. Do vazhdojmë? Vazhdojmë. Ju studioni për inxhinieri ndërtimi. Ndërtimi. Po. Si do ta quajë këtë proces këtu? Çfarë keni ndërtuar tani? Deri tash mendoj se është krijuar ambienti i punës. Ambienti i punës. Ambienti i punës. Quhet një proces në ndërtimin e një skicë ose të një projekti. Domethënë ishte deri tash ishte hyrja. Kështu që në vazhdim të procesit fillojnë edhe gjërat më të komplikuara. Edhe duhet pak më shumë kthjellësi. Unë do ta përshkruaj kështu. Ju keni para veti një godin 15-4, duhet ta ndërtoni, keni arritur në godinën e 5. Po. Dhe shkojmë pastaj. Shkojmë me katin e 6. Shteti, nën Suazën apo kujdestarin e një shteti tjetër, quhet protektorat, satelit, principat, enklav. Në dyshime jam ndërmjet të asë dhe bës, protektorat dhe satelit. Mendoj të përdoj një nga ndimat që më prodhet, publiku. Publiku. Atëherë, publiku i nderuar, Sameti kërkon ndimën tuaj në pyetjen shteti nën Suazën apo kujdestarinë, një shteti tjetër quhet protektorat, satelit, principat apo enklav. Na jepni përgjigjen e sakt, ju lutem. Atëherë duke studiuar dhe votat e publikut, mendoj se e kisha me dyshim të fortë që ishte protektorat. Dhe mendoj se përgjigja ime përfundimtare është nën A, protektorat. Shteti që ndonë. Kishte Kosova protektorat? Kombet e Bashkuara. Po, dhe i ka edhe tuti. Përgjigja është e saktë. Pandej, publiku. Pandej. Vazhdojmë. Shumë bukur, Samet. Pyetja e 7. Sa shqisa ka njeriu? 3, 6, 5, 4. Disën mjekësi, njen 5 shqisat njeriu. Kështu që mendoj se përgjigja e saktë është 9C, 5. Cilat janë? Mendoj se të dëgjuarit, të shikuarit, të prekurit, nuhatërit dhe të shijuarit. Nuhatja, shijimi, shijimi, dëgjimi, dëgjimi, shikimi, shikimi, edhe prekja, dhe publiciteti.